Partia më e madhe e opozitës, Partia Demokratike, zhvilloi mbledhjen e parë të deputetëve pas pushimeve të fundvitit për të diskutuar strategjinë e saj në parlament e organizimin e protestave kundër qeverisë së drejtuar nga kryeministri Edi Rama. Kryetari PD-s Sali Berisha përsëriti se betejë kryesore në parlament do të jetë në mbështetje të kërkesës së SPAK-ut për imunitetin e numrit 2 të qeverisë, Belinda Balluku. Kryehajduti i kombit ka bllokuar procedurën kushtetuese, detyrimin kushtetues dhe procedurën kushtetuese për të hequr imunitetin deputetëve, ministrave që akuzohen nga organet e drejtësisë për vjedhje, për korrupsion, për shpërdorim. Ky është një akt antikushtetues me pasoja shumë dramatike për Shqipërinë dhe shqiptarët. Në mbledhjen e grupit deputetëve, Berisha deklaroi se përgjegjësi real për çështjet që SPAK-u kujton në lidhje me tenderat në infrastrukturë apo tenderat në aksh është vetë kryeministri Edi Rama, ndaj opozita nuk do të tërhiqet deri në largimin e tij. Çdo ditë që kalon është një ditë që s'ka legjitimitet për te. Nuk ka legjitimitet kur një njeri që shënon zgjedhjet në fars. Nuk ka legjitimitet kur një qeveritar që shkel ligjin dhe mbrohet me imunitet, nxjerr imunitetin si mburoj. Duhet me çdo kusht të bëhet përgjegjës para ligjit, të shkoj ku të doj. Në qiell dhe në tokë, vrim miu nuk do të gjej. Në rast se vazhdon të bllokoj kushtetutën dhe ligjin. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha lajmëroi se opozita ka vetëm një qëllim: largimin e kryeministrit Edi Rama dhe krijimin e një qeverie teknike që të çojë vendin drejt zgjedhjeve të parakohshme.